Ish presidenti grek Kosti Stefanopoulos, me një origjinë të largët nga Shqipëria, është ndarë nga jeta mbrëmjes së dielës në moshën 90 vjeçare. Ai ishte i shtruar në gjendje të rëndë prej disa ditësh në një spital të Athinës me ndërlikime në rrugët e frymarrjes. Stefanopoulos ishte një personalitet i rëndësishëm i jetës politike greke. Ai ishte zgjedhur president në vitin 95. 5 vite më vonë u rizgjodh duke qenë i pari kryetar shteti në Greqi që mori votat e dy partive më të mëdha të parlamentit. Gjatë presidencës së tij ai vizitoi Shqipërinë në tetor të 2004. Ku ndau qëndrime të kundërta për çështjen çame me ish-presidentin e atërshëm Alfred Moisiu. Në fund të vizitës së tij treditore, ai ishte edhe në zonat e minoritetit grek në fshatin Dhrovjan, prej nga vjen dhe origjina e gjyshit të tij.